Kjo pip që shiri qa po bëni. Që bon, titu, kjo pjesa 2 e video që kem bo me Milk Shake. Në më thamë, që kem bo me Harry Kaja për një vjetë. Po e keni përqyru shumë, ta pëse jo mës me bo pjesën e 2. Pra, që keni po jo të e tas kem qitë video puna se që 2 mui, si më qitë. Puna se jari në konë shatë sa dhja ka pas punë shumë, ja të kojgja të lëvi. Kështu që dash ma qëtë 7 orë, po vjenë ka me pas video regullisht, si të une, si të Arizoni. Por, ty të rëgëm, unë i kam 50 centet mija që këmë gjellë vetë, ka do një 50 centet që ka gjellë vetë. Por, ti spegoj mija. Si fillim, i kemi shtu 2 lojë ndryshme të botë edhe, një me vendohet që fa bëdoj me marë. Edhe, mës të harojnë. Qumshtin edhe shlagin e kena të përbashkë. Përbashkë, tjera të janë këtë ndryshë. Po që kena marrë vetë. Po. Ti të dhe ngojti ka të në marrë. Së për di, ovoj, në marrë. Unë e di për vëllimit të sëllën. Edhe di arsujem pëse. Unë e pa menu, që ta. Po pëse që kjo gotë na e bukër për Milk Shake, po së më konvenen. Së më konvenen e në qka për du unë. Se mu më vinë dhe fundi pak e që kjo shumë zë e ma hupë. Pa menu. Ja, më përma qëta. Okej. Ti ka të zënë e mërë janë produkte ta? Po. Një të një mëne. Si fillim, që të rëgu me kemë shlagi, edhe që të një këta kemë përbashtë, dhe më shtë. Po, unë si fillim e kom banane, dhe një këmë marrë dy banane. Unë këmë marrë akullore me qokolatë, puna shijes, me qëmës me të zi. Tjetër, që këmë marrë unë? Unë këmë marrë një Raffaello. Dhe më dojnë njësi, kjo ka me konë shumë mirë për të kërim. Unë e komarë edhe qokoladë shkrime. Okej. Tjetë, unë e komarë Haribo, kësi që janë që skraja. Ka me konë shumë folë, kam një djetë mirë që këmë e vojë. Unë e komarë edhe një qësi qokoladë me një formë që telefantit për të kërim. Tjetë e komarë që Sprinkles për të kërim. Unë e komarë Oreo të gjume për dekorim. Edhe tjetër e komani që Hot Slim. Dhe më dojnë këto një djemë se i kemë pravu, ku jemë shkolla në pesan, të marë shumë e mje, shumë e omel. Ta fem. Edhe tash që putu me ka të të shka fara ka mje, që atë rapike ka puni fail shumë ma. Une e komar edhe që ta, këtu jenë pipa që jenë me shije, dhe më dojnë e shtenin qumsh edhe pa kur gjohë më konë qumë që të kur të angresh, vjenë me shije. Ma bonë, ja. E atë ratike, nuk ka pipa keq. Po, ala qaj, tu më nuk për pipa. E një milkshake... To në herë jaroj pipa, da. E një milkshake me mungu pipi, është kërë gjatë një farë... O, loj, to në herë... Kërë gjatë do pikë heken, më pa pipë. To në herë jaroj pipa, da, në asanë. Unë më imetar një pipë, është mja hek shije. Në bonë. Unë Të më thonë mujna, lërës mjanis. Lërës mjanis. Mua kem sator, ta më thonë, ja, jo edhe jo e pjeston një të kërëshini. A dojna Adratik. Kështë? Mosë kesh. A dojna më konë real. Si për shije, si për pomje. Po normal. Nuk është normal, se të ti nuk është normal, se të ti... Ti katastrofë me bua, e kjo bua, ti thu, o ne, ja, ja, jam, ja, se jam, ja, ko, kështu, jam, ja, ko, kështu, ti ke mor Haribo në Milk Shake, para më në Haribo, guma që nuk përshtatëm kur gjo me banane, me rafelo, kur farë kombinime, Milk Shake jam, përbet prej qëkolade, prej qëkolade, qëkolade, për në prego, vështë du më konë rralë, nuk du të në që në fund, më shty me ty për palidhje. Ska në vojë ti, ne, dhe, Një, pra të e vjërëson një dhe ju, të më dhonë, a ju përshem pomja, që dhe ka pomja ma? Jo, e kina dhe pomja në dhe shirë, në shirë. Për shirë, s'munë me pomja, shirë për një sotë nga. O, për që po thotë kjo, më bërë rrallë, në dirë, se më bërë rrallë, se më të rajo të rëkonë në atë vitën e parë. Që ta shumë ka fulli. Që të shka, se si jem të akord, e mua një person për e... Për që s'ka më kun të akord, nëse ki me po matë mirë, unë këmë e thonë, për në që se unë e këmë matë mirë, unë e dhe matë mirë, të apet sa për të sëpërë lënë. Unë e vendohen së më deri qërë... Te e vendohen së përë! Se më përqen kjo, shia, thomë, së më përqen, nëse më përqen e jota, thomë, të jota e ma mirë. Ha, ke ishë presoj që më konë rajë. Shkur shqip, për që s'kem sa, vishë mja fillu. Po, si fillim, unë
Duna me përdorë, milk shake të dhone. Mikserin, se kam haku me panon. E dhone kam e përdorë mikserin, po ta do t'ju se t'i kështë që të përbalin më përpa përshu. Se dhe më kam akullorin me qëmë në përzi. Po në jasë të kem mikserin, na vi vetëm banon, ja. Banon dhe. Banana! Shkojmë. Tjetër. E oj, stoj shtët. Tjetër, qa në më mëndë shtu është? Qelë të ushë më shku, më kërqelë, lë po mi jojë. Qëta shtu ushë më shku? As do me moti e rrë. Po njës, shqim pas pak. Po njës! Që ki u bo? Banana. Mi afton. E dhe mua lënë dhe së ta. Pande. Ta thana. Okej, ta shi shkojmë edhe tek e imja. Ty më nëshë më farë, ta shi të kuzhush. Po. Unë gotë, se këshilë, mësë unë gotë shumë me shlak, dhe i sa ta përfondoj, parësuj se ju shkrije shlak, shkëm të poshë, dhe sa ta bërë të jemë. Ajt, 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 ajt. Njerës, unë kam vendos me bo shejkën qokoladë më shumë, qoko shejkë që i dojnë, ne? Të kësa ke! E da përta ta akulloren. Shkarojt, shkëllë. Shkëm, dy pa ta mi marë, për që e arroba një, ne? Të unë pa ta mi marë dy osi, po arroba një. Shkojna edhe pak shokolada shkrime. Ja, alo aromë nëse është pak shokolada. Ja. Edhe pak po du edhe në marë në gjyënë në qokët. Shë, shë. Unë po shkojtë të veli me blu edhe adratiki ju shëqërën me një komë. Edhe jemi është gati, shu që ti kjo dashtë mund është me vazhdu që ka dush. A, me let's go. Da bine, de nou, că nu te mai fac în mine. Mhm.
lacuna. Se come nu, după pară, tot în iată. Avem drum. Mai pe luna? Acum se mai apnea. Një më kanë djef, një më kanë di fitore. Njerës, për me pari jo. Që kjo është milkshake-i jem me çokoladë. Shqiet një unë i pas kamali për vanë që në përpje së tret. Në që të shqem video i merë 3.000 lajka, 3.000 i dojmë. Atër e këna me bodhi pjesë tjetër. Kem që arroj krejt. Më të po. Më të ashtë të përpëshirë që është lëmpë e pove dhe parë. Ja, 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 ma mirë, ja, unë katastrofe, mama. Pamja është... Ja, dhe jo, të këti mirë, super. Ta shë edhe shije. Me shka vëtë me... Ja, ja, shta është. Ja, shta ka pitu komplet. Ja, shta vëtë abi, ka pitu komplet. Shkojna me kërkimi ma sporti. Na mija, më mund që si pipi? Baba, e në në? Për
și el, ia mea mie. E bine, ia mea să... Deci, o mușmă homi, o mușmă pi. Nu zici rea ce nu vă? Da, în teamă. Ia mea azi. Ce, Rafael, o să-mi fii dez. Ce-ar mă uiași prin cuvântul tău? Să mă băiesc, crezi că-i mă... Flogi chiar. Dar mă zonă ea mea chiar ne fac completul mai mie. Nu mă zonă ea zi ca și că, păi vezi eu. Că dacă ta, fi două ană. Două, fi tăia. Că fi tu ai zonă complet. Ai un câmp bună, ai un boba bună. Că mă foarte e. Ați acompaziu? Ia, nu mă zonă eu ea na. Dier nici ea mea chiar mea parte afectă. Provide tine, eu provide sana. Nu duci atunci și o menouă. Po, ta știe na nion nion me pi, po ane cum fito une, duci ne fito istaș. Trăietă, ce gine ce e pe piesme trăiesc, ce ai vezi o shumë në komente, o shumë në komente, ce ai ka përqim a shumë ti me pamje, ose të cilin kështë programa për para, temi nëse të ajzonin, shumë në komente, bëni like, mos harroni, suqe, mos harroni, bëni follow Instagram, jo Adriatic, për më shumë video, sile, shko bëni follow, Hello, mă sau bani, bani subscribe. Si bani notification pentru shumë video pe ce vien video roz, ju tregon aty. Bani notification. Bani like, subscribe and peace.